gati, gati. Të nisim gjadat. Gati jemi? Gati, thaj. Ku gati? Regjia. Mirë mbroma, mirë mbroma. E nisim kështu sonte me një video që Fiori është duke e bërë, po ndërkohë që ne teleshikuesit janë duke na ndjekur. Na kapi pamendje, regjia. Mirë mbroma dhe mirë se vini edhe sonte te gjadat me Delinda Dishën, Fiori Dardhën, Zoin, Marion dhe të gjithë stafin e gjadave që punojnë në prapasken. Por mos harro edhe me plakat, kujle plakat, ka rënë shi, është prishur koha, është zbardhur maja e dajtit. Ku janë plakat? Na erdhën çik herët plakat, po s'ka gjë, do e përballojmë. Moj plakave, ua bëjmë dërmanin se një javë dhe shkojmë, po ç'do bëjmë me pleqt, si ti sa e kuptoj të drejtë. Prit, aman, ta sqaroj pak këtë pjesën e pleqjve se mos krijojmë keq kuptime. Para gjykime. Ah, pra se her pas here, pastaj duket sikur lëshojmë ndonjë mufkë, po jo, nuk thërash më është vërtet. Sepse në shqipen tradicionale, fjala plak përdoret për një njeri të mençur, për një njeri të matur, ha? Pra nuk ka konotacion negativ. Kështu që edhe unë me ngjyresa pozitive e thash. Shumë mirë bëre dhe ne nuk themi kur gjëra me konotacion negativ. Po, pra. Po ne dje mbrëm këtu tek gjatat, përmëndëm ish kryeplakun e Gramshit, arrove ti? Po, atë po, që po. Të thynte në mesa, e, të thynte në mes. Ishte pak zemzem, po. E, po tani, ne kemi institucion shtetëror kryeplakun, po, të lutem. Po, këtë drejt dhe fix këtë po thoja dhe unë. Dhe plesht më të lodhur për më më dhere, ti ku i kemi? Në parlament. Me që kishim dje parlament, të lurem shumë. A mund të shohim pleqt e parlamentit se çfarë thon? Sigurisht, pleqt e mençur. I ndjekim. Është kaq e vështirë për ta kapur, sa do të jetë sepse ne para deri para 3-4 vjeç që kemi pas shumë, sa kemi pas problem. Pikrisht, është fëtë problem që nga ka vështërsuar. Cili problem? Më thënë, vishja e gruas me kanatire dhe vishja e djemve të ri me të mbathje. Po. Të duja jem në në ngrëshëruar. Dhe këtu nga ka dalun... Pra... Dhe më thënë, ju në plane keni parashkut, mos veshën djemë të ri. Jo, po... Në tuvzat të prodhon 5.000 ton mish. Po janë 80.000 lopë, shoqë e themje. Do bëjnë 70.000 vicha. Si kur gjymësin e këtyne, dhe më thënë, ta fusish më majmëri, bëjnë më të e përse se 10.000 ton mish. Pra ndaj, unë them që shtretamo më atë që thë shokra misa. Jemi pës jemi që në. Po jemi mirë, po pës jemi. Perimet janë për kopshet dhe qerdet. Ndërsa sasia e mishit është logaritur, dhe më thënë, pra logaritur ato sasi krejrë është kimbajen tani, dhe më thënë, në tuvza, dhe pjesa tjetër, dhe më thënë, është logaritur nga prodhimi i ma. Sa janë njerëzit në kopshtë dhe në qerdhe? Jo, riri, e bërë pytin ti. Këto janë, janë njerëzit janë mit, shuhu, Ramis, në kopshtë dhe në qerdhe? Janë qerdhet, janë, dhe më thënë, këto mësu, sëmjek, janë... Sa janë? Them të drejtën janë 2.100.000 janë fshatarësi, domethënë që domethënë përfitojnë nga këto nga që kanë disponojnë toka dhe mund të mbajnë tuvza dhe copza. Rreth 400.000, tash unë nuk i kam parasysh sa janë kopshtin çerdhe. E po jo se po, që me që i kemi planifikuar thënë. Jo, 400.000, 400.000. Gjashtë e djeqë? I, lore, në gjashtë nami me vlaqëve në kopësht. Ajo nuk ka qilës. Janë rritur kërkesat e popullit, pse është rritur kultura e ti. Po është rritur dhe mirqeni e ti. Rritje e kulturës, rritje e mirqenis, me dojë mos rrit kërkesat. Pra në qofë sa i knaqe i më përpara me një kanotjere, tani po e shikoni që kanotjere në përdorë që fëmija, të burrit e gruja. Ne e kemi planifikuar vetëm për burrin. Jo, po ka plejsh të mençur parlamenti jonë, tani të lutem shumë. Jam pra me një bar mençur. Të lutem shumë, të lutem shumë. Por? Por, javës i vjen, besoj se jemi zyrtarisht në fushat. Wow, ne jemi çdo ditë në fushat. Ne kemi lindur edhe... Do
do vdesi. Po tjetër, po në fushat, po javën tjetër fillon kështu, tamam, tamam, po, ke të drejti. Po. Tamam, tamam, po, ti vetëm se je shprehur. Që? Me video dhe me zëmadje ne të kemi regjistruar, e kemi si provë që votën të ajapësh Lalierit. Ua, ta përsëris pak se mos e harro Lalieri këtë fakt. Lalieri, unë, familjarisht, unë, do votoj për ju. Fisin, lagje, gjithësia, komuna. Po loboj, Lalieri, po loboj. Vetëm që kohët e fundit, do t'i ka filluar të na prish pak mendjen Belindi. Belindi? Më ka konfuzuar, goxha. Belindi i ka trasuar vendimin se ku do ja japi votën Fiorit, s'ka mundi çka ka ndodhur me Belindi, çka ka ndodhur, çka ka bër Belindi? Se u kam qenë me festa me sebepe. Ta them unë, Belinda. Belind Këlliçi ka premtuar transport publik falas, falas, falas. Ai të lutem. Të lutem tani se ti gjatë gjithë kohës jemi me makinë, ti nuk di, nuk ja ke haberin e autobusit. O zot, o zot, o zot. Po këta po gënjej nga mëngjesi deri në darkë, nuk më lejohet mua të gënjej 5 minuta, po çka ke? Pardon, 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 të rriqem, pardon, të kërkoj shumë ndjes, po duke qenë se the se Belind Këlliçi ka premtuar për fushat, nëse do të bëhet kryetar bashkie që transporti publik do të jetë falas, atëherë i dashur zoti Belind, pse nuk premtoni ju ujë 24 orë falas për gjithë qytetarët? Pse nuk premtoni ju bukë falas për gjithë qytetarët? Pse nuk premtoni ju energji elektrike për të gjithë qytetarët? Falas! Belinda, si te falas uj? Falas! Zoti Këlliçi, pas ujt natural falas, unë dua edhe një got uj me gaz falas. Atëre, pas gotës me uj me gaz falas të Fiorit, unë dua një uj me gaz edhe me limon falas. Wow, se na shtove nepsin tani, më erdhi mua. E, zot, kush duhet këtë nepse, kush ka? Është çudi e madhe me këtë. Belinda pret bebush, unë kam neps. Tjetër falas çado. Zoti Këlliçi, ju lutem premtoni pak gin tonic falas. Atëre dhe për regjin whisky falas, ju zoj çfarë doni? Falas. Koktejl analkolik për dy koktejla analkolik falas edhe për balerinën. Kur të vi në Tiranë, Belind Këlliçi si kryetar bashkie, gjithçka do të jetë falas. 45 minuta nga gjiku nga qendra e Tiranës për të ardhur deri këtu. Me çfarë treni ka ardhur këtu? Çfarë treni më babi, kë ka makina? Ti e di që unë erdha me tren elektrik sot. Çfarë treni më unë? Unë jam me makina më vllai çu. Me autobus apo me automjet? Me makinë, me automjet. Me fal. Fal se di. Ju premtoj diçka. Transport publik falas. Qerataj. Tirana ka nevojë për një premtim epokal, ka nevojë për një zgjidhje revolucionare për sa i përket transportit publik, për sa i përket trafikut. E po mirë, shiqë. Të më dëgjojnë qytetarët që janë shqetësuar, ku do gjenden parat? Urdhë. Okay. Dëgjoni vetëm kaq. Ky premtim që un kam dhënë i kushton 16.5 milion euro në vit. E më vllaj, po thosha vllaj. E kam ndarë mendjen mos vjedh. Shumë mirë. Wow. Bravo. Filoj. Të lumt. Shumë mirë. Ka qenë njëri normal edhe që vijoj të jem njëri normal. Sepse unë jam djalë serioz që thonë. Ata e shikojnë, e shikojnë. Premtimi që ka bërë Belindi për transportin publik falas është më së realizueshëm? Vllai i muhabeti mori fund. Është një premtim plotësisht i realizueshëm dhe do të realizohet pas 14 majit. Ata e shikoti. Por sa u që kam. E ke sa pun? Mbaroj ato punë, mbaroj. Mbaroj punë. Falas! Bilo! Se Bilo i trasi shkurt. Këlliçi, vazhdoni dhe premtoni sa më shumë gjëra fala. Shumë mirë dhe besoj që kur të vi Belind Këlliçi në kryet bashkisë të Tiranës, jo vetëm që do e vëri tramin, po do të jetë falas. Po nuk e vuri Luli ta vë Belua. Ti je sigurt për këtë? E rëndësishme është që ta vën falas. Po falas, po ta vënë falas, po si, po si. Mirë. Tani të lutem shumë votën, kujt ja japësh ti? Un votën e kam vetëm për Lalierin. Zoti Veliaj, jam e gjitha për ju. Ja kështu familjarisht. Mos se qeshe. Jo, se mos rriti ke kuptime. Di se qeshe. Më pëlqeve shumë. Mori Fiori pozicion. Atëre, Fiori, duke qenë se ti po i thua zotit Belind Këlliçi, ta premtoj gjithë të gjëra falas, kur votën do ja japësh Lalierit, pse e bën këtë punë? Pse e ka qenë mizore? Po, është e thjesht fare. Edhe vet Belo
E di që nuk do fitoj, po e di, e ka 1.000.000% sigurt, prandaj bën gjithë premtime. Madje un pres që Belua një ditë dalë dhe thotë do hanin gjithë me luk floriri, si në kohën e xhaxhit. Dhe pastaj kur të mos fitoj do thotë, un premtova, ju nuk doni të ma jepni votën, ja kaq e thjesht është, me kaq e thjesht. Kaq e thjesht që ka. Po mirë, mos vazhdo më të lutem, mos vazhdo më me këto premtime, të falas se mua po më zë. Jo, jo. Sinqerisht. Belua, un jo, sinqerisht po më zë. Belo, si që të pagëzoj edhe Fiori me emrin e ri. Vazhdo, luaj fend keqen motra, premto që atë duash, premto muajnë e mjaltit Maldive, Karaibe, ku të duan qitet e jo, jo, se bëjmë gjelozë. Si premto ka muajnë mjaltin, e kemi ngrënë qaj, i rinimi martuar. Haje, prapt keqen motra dhe e ke falas, kësaj rrë. Të martoni se rrë. Martoni se rrë e ke falas. Vazhdo, premto që vizat amerikane do t'jen falas, premto që edhe kroqeret këtë verd me ofertat marra mënë se do t'jen falas. Ore, luaj fend, ore, luaj zotin, më dëgjo mua se në fund të fundit, për këtë popull punon në jore. Pikërisht, pra pikërisht, të gjithë për popullin po punojnë. Tani, një bëni edhe një qikë për veten, e? Dhe do të ndishti sepse ka kaq shumë dëshirë një politikan të bëhet kryetar bashkie. Po ma thua. Shumë atë sinceritetin që i karakterizon her pas herë. Me naivitetin, ta kryetarat janë shumë naivë. Ta sjaroj pak që është montaj se mos mendojnë që kjo është arsyeja vërtet. A një fakt, ne kemi bërë qik me montaj të gjë, ose është 100% ashtu si që do duket, par. Se kërkon një politikan të bëhet kryetar bashkie? Ju premtoj diçka, ju premtoj juve e premtoj këtu publikisht. Kam hyrë për para, pas 14 majt, duhet mbaroj punët e mija, halët e mija, të fitoj një lek për dieta, për bileta udhëtimi, për karburant, për mobileri, për leasing, për qira makine, për luks, për kancelari, ka që thjesht është. E kam darë mëndin zvjetë. Vetëm 6.8% e bugjetit bashkisë është një premtim plotësisht i realizushëm dhe do të realizohet pas 14 majt. E kam darë mëndin zvjetë. E theksova a që është montajsh, no? Po, e thamë, e kemi vërenkas, e kemi vërenkas, por më mbeti fiksim që më pyete disa erë, pse nuk fitom, pse je sigur që nuk fitom Belindi? Po, të thashun ty, se ti votën të ajapesh Lalit. E utova pas fitore se Lalieri dhe arrova të të them arsye, dhe arsye të janë të forta. E para njerë që PD-ja, nuk e dija mund të them që është bërë kështu si këmë të dhistë, po nuk e them mund këta. Që jemi kalot arsye. Ka dy kandidatë, kemi edhe Roland Bacon, kemi edhe Belind Këllicin. E dyta pastaj të gjithë, qeveria, Lali, ambasadorët, po punojnë që të fitojë Lalieri. Kjo është pak, por e sigur do thonin analistët. Ndërko që Belindi, po, është do ndjek strategjine Rosali Berishës, po, i takon në njerëzit tufa zerdelinga, 3-4, edhe u thotë, unë do bëj këto, unë do bëj këto, unë do bëj këto, pëse këshu me kafe fitohet. Jo, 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 nuk fitohet me kafe, digjo. E thash, duke qënë se ne e bëm montajsh, unë jam e mendime si kur do ishte bukur që kandidati për kryetar bashkije, të dilte dhe të thoshte publikisht, motra dhe vlezër, ju lutem votën të ma jep një mua pasi nuk kam as shtëpi, as lek, as katandi. Dhe pasi të marë votën tuaj, unë do të bëhe me shtëpi, me katandi, me të gjitha madje do të siguroj niprit dhe mbesat e mia. Dhe kështu funksionon shumë mirë, sepse nëse ka njëri, ka edhe tjetri. Nëse ha buk njëri, ha edhe tjetri. Faleminderit, pres votën tuaj. Ozo, do me thënë, nëse ke ti ka... Përse nuk kërë të kështi! Unë e disim beta, do me thënë, nëse ke ti, kam dhe unë, po! Më pëlqen dhe nëse do dilte një kandidat të fliste kështu si ti dhe Linda ti eshe bindur që unë do ta duartrokisja, do ta brohorisja dhe do t'ja jepja voto me të dyja duart, madje do merja gjithë fisin me vete dhe thoja, o, do votoni, o, me mua, ju bëra lanet, kash, kash! Jo, po e meriton kështu, kështu po, më pëlqen. Nuk të besoj se që parti dhe me që është bushat me lërë të gënjej, kur thashën për makine, për autobusa, unë doja të thoja qarë do bëhet, do bashkohet, apo do hiqet njëra që the ti do tërhiqet, do largohet. Të gjotë, Linda, se më preke aty ku nuk mbajdot, të rovë Sali Berisha. Pa. Unë mund të mos di shumë gjëra në këtë jetë. Pa. Por një gjë e di me siguri, që fjala Berish, ose Sali Berisha, kë emri Sali Berisha, dhe tërheqe, nuk mund të qëndrojmë bashkë në një fjali. Kaq, kaq kisha, të lutem dhe Linda, mos më prek. Pa, vazhdo, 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 mos më prek. Nuk, Sali Berisha dhe ajo nuk të rrhiqe. Nuk, ha, pra, edhe Sovrani vete thot këtë.
A mendoni si do hy Sali Berisha në zgjedhjet e 14 majit? A mraf pika se marrë zë zemrën këmëtu për Sali Berisha. Se? Këtu më qëpo. A është pik dobet e paske? Shumë pik të dobet. Po qatë ka bua ishë të kesh ka është pik dobet? Ka menu për pensionistat. I madhi të varfër dhe ka qenë. Kur ka qenë kotë? Në najote kom dalë me 75.000 lek pension kur ka qenë Sali Berisha. Më shkoj 150. Ky 3.000 lek më ka ngritë. Që do e dira ma? Do hyj me Ilimetën, po s'ka përfituar gjë. Nga e dinte? Po e di se Edirama ka bërë shumë për këta njerëz edhe kështu që detyrimisht do ta marri prapë. Ishte një zonjë demokrate që të dëgjonte këtë që the ti, kush e di çfarë do të bënte. Jo, jo. Dëgjoj tani, ai ishte fradh në Ograd në Amerika dhe kështu nuk puth. Siç tha ai Ngjela që jo në qoftë se fitojnë ata, e tërë partia do shpallet në Ograd. Se le Edirama. Po si s'do lë? Po zalajnë se e ka është korruptu me gjukat, me terë. E dini ju? E di shumë mirë. Kush ka tha? Kush ma tha? Shop, sistem që ka. Unë jam pensionise, marrë 130.000 lek. Ma shumë marrë ka? Po i shumë marrë, po marrë 700.000 lek i laqë. Berisha, deri sa t'japi jetën, nuk dhe i shputet politikës. Ai do t'hy, sepse ai ka një ombrell e cila e ka emrin Ilir Meta, që cilët nën atë, ai do t'hy. Sepse ka kaste në vjetër në ardhë ndokat e këne flet për nacionalizm dhe këne puset me grekët. E tjerë, kjo është Berisha, zëtëri. Kjo është aji bisturia i UDB-s Jugoslave. Unë i thamë Agja i Madhë. Si mundet me mungu Agja i Madhë në një ceremoni kajtë bugur, si me thonë, artistike? Unë mendoj që po. Jo, nuk mendoj se do hy. Do hyj? Do hyj. Po nga i dini? Po, djeta jo, është e sigur që e do populli. 99% i ka vdek nonat i mua beti. Kuptati? Berisha! Berisha! A me ndonë se Berisha dë hyke në zgjedhjet e 14 majt? Si zdojve, dë ishe një dhurat për komi një mosynte. Qa të përfajsoja i atë atje? Partin e ti? Ate po është parti pa vunë, ko i thonë. A i është bë për autorak? Jo për autorak, se është mashallah. A i dëne për protesta, në përmitin që intervista, është top. Ka vjedhur bol popullin, skafu që ka marrë funi, ka të ri. Bën not, më verë për verë. Ka të ri, plot, sa të duash, ka të ri. Ore ka, po Berisha, si përshën e ka fuqi, është i fort. Ka narë kodë tjere të një të rrit, i të bëj komandër. Jo pleqt, ikëm pleqt. Ore, shok të tu për bëj nami në parlament, ku se di. A menton se Berisha do hynë në zgjedhjet e 14 majt? O, qa pytjen për, unë kam hequr dronga politika se mlodhë. Që ose nuk ndryshojt kjo kast, ne jemi të humbur si ku dijon, si shtet. Sepse nuk na vjen ndihmë as ty, as mua, as kujt. Në momentin që neve nuk japim dorë rinis, nuk japim dorë të papunëve, nuk japim dorë stresave në nevojë, atëherë ata që janë lart do vazhdojnë të jenë lart, nuk është se kanë diferencë tjetër për neve që jemi këtu ku jemi. Apo kur flet Sovrani, foli dhe Sovrani kur flet ka gjithmonë të drejtë. Por nëse keni ndonjë hallë, ndonjë problem, ndonjë çështje që nuk e zgjidhni dot, telefononi pra tek numri i xhadave 069 35 44 467 ose tek faqja jo zyrtare në Facebook. Edhe aty mund sillni çfarë do lloj denoncimi dashur Sovran dhe menjëherë gazetarët tan do të vijnë në dispozicion që të japin zgjidhje. Nëse nuk japim zgjidhje, ne do ju ofrojmë një buzëqeshje. Kalojmë te publicitet. Publicitet. Jeni këtyre në pjesë të dytë të emisionit me Zoën dhe Marion dhe doja të të kujtoja që javën e shkuar, unë kam bërë një thirrje shekspiriane. Po, si se mbaj mënd të unë, vjedhje. Si e thash? Vjedhje. Wow, sa bukur e paskër kam thënë. Po, janë dje unë njëri ju për këtë që thashun? O, pingat. Jo përgjë, po doja të bëja një thirje të ngjashme. Doja të thoja vrasje! Belinda, vrasje! Aman, qa ka ndodhër, fol, qa ka ndodhër, aman. Fol. E kam seriosisht, do të flasim për 24 jetë të humbura. O, akoma të gërdeci jetë, ngule shkull ngele të gërdeci. Harova, është dhe gërdeci, po ka 15 vjetë. Jo, do të flasim për një ngjarje pak më të freskët. Tërmetin e vitit 2019, që ra dhe vrau 24 persona në Thuman. A, po mirë, prit pak tani se këtu duhet ndalojmë. Ti dhe tërmet. Tërmetin nuk është njëri që të vrasit, të lutëm shumë. Ketë drejt dhe këtë duhet të sjaroj edhe unë, që ata persona kanë humbur jetën
për shkaqe njerëzore, sepse ato banesa ose kanë qenë të ndërtuara keq, ose kanë qenë të dëmtuara më parë dhe kanë vazhduar qytetarët të jetojnë aty, ose ka shkuar një grup ekspertime dhe ka thënë vazhdoni jetoni sepse banesa nuk ka asnjë dëmtim nga tërmetet e mëparshëm. Më kupton? E kuptova. Ndaj dua ta trajtojmë sot. Shumë mirë, tani i bie që ky popull ynë trim i kësaj zone, besoj se të gjithë janë ngritur në këmbë për të kërkuar se kush është autori i vrasjes së 24 viktimave, më saktë të familjarëve të tyre. Dhe unë besoj se e kanë bërë këtë gjë, janë ngritur. Një fjalë goje është kjo që thua Odelind, por e ke dëgjuar atë shprehje që thotë i ngjalli me të gjallët, i vdekuri me të vdekurit. Edhe ata që kanë humbur familjarët e tyre sot vazhdojnë jetën, kanë 1000 halle, dikush kujdeset që të marrë kempin, dikush tjetër kërkon që të marrë një leje ndërtimi, dikush tjetër është në pushteti. Dhe nuk është se janë marrë shumë me jetët e humbur, ashtu se tek jeta vazhdon. Jeta vazhdon. Jeta vazhdon. I ndjek. Tërmet, tërmet, ruaj. Tu pren viktimat e thumanës nga tërmeti 26 nëntorit 2019. 24 personave ju pre jeta në mes pasim vetën të vrarë nga banesat që u shembën. A ka një përgjigjes për këtë fatkesi? Apo kërko njëri drejtësi për thumanën? Personat të hapër, familjarë të tua. Ndaj po them, ne për këtë donim të dinim çfarë po bëhet tani, apo kërkoj drejtësi për jetët që janë humbur, a jeni interesuar ju vetë si familjarë të tyre në për institucionet, çfarë po bëhet, çfarë po ndodhë? Unë, me të drejtën, nuk kam dalë në për institucionet, se dhe i këta skunovi pune e kësaj të tragedis, unë jam marrë me modrën, pat një 2 muaj, dhe është në shqitarë që që vojë me vetëm, apo këpër. Rapuna e shpire, dhe si ishe nove, a këpër. Rave pune e shpireve, kërë e funi, nuk ishe ato fjallë ti qafë unë ta, dhe unë ta. Edhe për pune e shpireve. Kërë e funi arritin e më dhamë një zhive, edhe më dhe vlajë, si në e nga 2 kurora. Edhe e sënë, la tanë si, atë shpirë që kemi pas, atë e të përfitoni. E në dushë të dhe, kja ju, i mali, i 2 kurora ka zhvillin e vetë, e këpërën. Edhe të dhjetë të përbërsi, familjë dhe viktimave. Për nuk kërë realizu, që punë. Edhe kështu që ku ta kërkoj të rritisu, se të kërkoj kështu. Ato janë të usalë me kështu dhe atyre që janë të atim të. Dhe unë janë të intervjistë. Po mirë edhe ti, pra ndaj të them, për se ke humbur njeri unë të ndë më të afërt. Nuk ja vlem ma më atë ma, se zdu për zihim fare të njim. Kam e di, akuma e kam gjenin psikologjikë të nduat, dhe me tam për fëmimi, jo ma të mere me intervjistë. Unë thash, dua ta bëj si kronik speciale dhe dua të kemi intervista të ndryshme, jo vetëm të një familje, më kupton? Ah, hëpi. Dua të kemi disa që ti bëj bashk. Po për zote nona, nuk jam të rëzvi i fare. Jo me gata shi, unë ta fërgohë i sëri, unë po të e shërën dhe rrugë madhe, unë dhe japi sëri, unë më së bjene me mba, unë dhe rrugë madhe ka. Do me thënë e ke ndosur nuk do të flasësh? Jo, pas me më qafë, unë frikë. Unë vetëm kërë të dalë qatërë. E në thëmën nuk kam ashti, e kishëm ashti thëmën hajde. Asë në thëmën nuk më në ashti. Në lutëm, mos në hapë një atë fjarë. Nuk do të prënëm sa më të asë një. Ja më bëha latë zotit i ti. Kjo lutëm. Dhe të sinë jam në në zotit. Zotit një fali, zotit një mori. Nuk ka, nuk... Kjo lutëm. Asë si qëtë të kogë të këtë ashti. Shteti bëjë për mua në kopë, isha me probleme tukë. Në qërë në kërë në Itali, më soli, më bërë njëri, më rinë gjalli, unë rilin dhe atje. Nuk e di, juve vetë a jeni interesuar pra në institucioneve qëfar për bëhet? Jo, të thamë të vetën, jo, nuk jam interesuar që qëfar për bëhet për hetimet.
Drejtësia vetëm do të vishte të kërkojë fyre të pushtetit vendor që nuk i kanë parë më vëmendje dëme që më përpara, sepse kanë pas krisje dhe dëme që më përpara që në tërmetin e Covid-ut. Dhe për këtë popull nuk jam interesuar të them të drejtën dhe nuk di se çfarë bëhet. Fjor, ti ke të drejtë kur thua i vdekuri me të vdekurin dhe i gjalli me të gjallin, po unë them, dash zote, kapin në një gjë familjarët e viktimave, po prap, mua më ngeli mëndet e ajo që the ti, vrasje. Të ta shpjegoj unë edhe njëherë. Në korrik të vitit 2018 dhe në shtator të vitit 2019, kanë rënd dy tërmete që i kanë dëmtuar rënd banesat në Thuman. Po? Ndërko, që me sa duket kanë shkuar disa gjoja ekspertë, të cilët i kanë parë banesat e kanë thënë futin një suvase, nuk kanë asgjë, nuk bien. Ja, kjo ka ndodhur. Po ti fol mi motë, po ti këtu mu dil mua ke suvaja. Po ti fol, e ka pas fare suvaja, pra ndaj u shembën. Po ti fol mi motë, futë i qik. Po tu ka pas fare të dur, dhe e kuptohet, se që se ka nëpë të meti para, ja vjetës, ta që i tre vjetë një të kontës i kanë zekë, po që se ka nëpë i pari, që ka dhe në kutitin e parë, që u kanë qena tje, dhe kërë e funi kina tjetë, pishin makinë, kam pas një makinë në garajë, edhe pishin makinë, unë t'i kisha përbërë, në këpëtëm, përbërës, në unë t'ja djali vogë, nana, që më të dikur. E këtëm pishin makinë, që pishin sigur, pishin të amuret. Vinë ekspertizat e këtyne, vinë futin së për kalamajt që ekspertizat. Ishe vjetës e eksperti madhe i, ale e këtëm të janë banusme. Se po këtëm se nuk është banusme, putët një shenje di, apo jo? Po. Një shenje, kujtë në, nuk ka faj kush ma. Po ta është banusme, këta krisën rejtë dhe futi lashtë futi fino. Ati ishe shput mori komplet, se ti put lashtë e fino. Ene, blaka ime ku ka dhenë vidjet, atyre, pa të menon, ene i tha, këtu kena frikë me hyrë mena, dhe të në zëna i tërmeti dhe ka përna majtë menë, edhe ja ku i majti, a ku të? Qëfar u bë në kohën që ka në tërmetet, qofta i në korriku në 2018-ës, qofta i në shtatorë, qëfar u bë nga pushteti vendorë? E kam të në një verifikua në dëme të panë nëse janë të bërë nëshme apo jo salatet. Dhe kaq, nuk e deklaruan tamam të pabërë nëshme, por ta nëse ju nuk e mendoni që mund të rrinjë në këtë shtëpi, të e ta mund të lërgojshme me shëratë dhe të paguan të bashkia. E kuptoj. U bënda të manë, dhe më të në shkia privatë ose një jo në qytet tjetër. Tani, normalisht, kur këto banesa janë shembur dhe kanë humbur fatkeqësisht jetën 24 viktima, besoj se atje është bërë një akt ekspertimi. Pra ka shkuar dikush një ekspert për të gjetur fajtorin e kësaj tragjedie. Pa tjetër që është bërë dhe ka shkuar ekspertët më të mirë të vendit. Po, besoj se do kënë shkuar atje, tek vendngjarjat, tek gërmadhat, kanë bërë automatjet, kanë filluar ekzaminimet. Prit, po falë që po të ndërpres, të ndërpreshin të ligat, semi ne nga në tona. Ne për këtë punë jemi të asjarën, të amon. Një sekund, se nuk është kështu. A vashin qik, se ti e mbanë më nëndë mirat të periut të të mërshme që kaloi gjithë populli shqiptar. Po. Rëmuje madhe, kaos i arzakoshëm, kryeministrin e kishin në përkëm, plus që kishte dhe ekspert të tjerë që ta thonin me sigurin nëse banesa mbante apo nuk mbante. E vërtetonin me sy pa përkëm. Pra, e kujton nëse kush ishte ministri brëndshëm në atë kohë, Zoti Sandër Leshaj. Si se mbaj mëndë, po ishte dhe inxhinieri që i tregonte se si shkonin punët. E po, pritin qik, prit se ka ekspert e ekspert, po ka edhe ekspert me pushtet. Jam të ndërë banisat, kena vërë një tretë banimi në katëronë, trarët, mojtë, si janë të shokë. Dhe kena sil një grup tjetër për me verifikur në duhet ekspertizë ma specializume së kështë. Ja ti shevi orë banistikë, po. Ti do t'eshtë, po, shukë i desë për hapa të këtë. Për nuk e kam sonë, ti do t'ku shë kanë? Kërëtori të. Po kërëtari qarë, në qykimë ishte shumë rëzikshme. Për për hati këtë me njerëzitet, situata nuk është e mirë. Stop. E kena vërtet. Stop. Janë ty. Jeni kujdes. Qose e thon vetes inxhinier, hajde me ndonjë mirë për këtë. Po një kujt 100. Ky është ndër pallatet vend gjëja të mirë që kanë pa edhe në Tiranë. Unë për veten time thash, me që ne ne jam bi
i bie, i bie, që mbasi ka mbaruar pun ish ministri i brëndshëm, zoti Leshaj dhe kryeministri Edi Rama, ata që kanë shkuar atje janë arkeolog. Po, se me teori shkencore, po ashtu është, nëse një ekspert shkon në vendngjarje në moment, quhet ekspert, nëse shkon pasi ka ndodhur vendngjarje, i bie je arkeolog. Po, ke të drejtë, se eksperti shkon aty në moment, bën matjet e dura, sheh cilësinë e betonit, sheh themelet, sheh trashësinë e mureve. Pra, i bën në moment të gjitha, kështu që kur shkon pas një viti ose pas dy vjetësh dhe analizon copat, arkeologu ti je po. Dhe me që ti përmende dhe këta i bën të gjitha gjërat, çfarë mendimi dhan këta arkeologët, jo, më fal, ekspertët si quhen ti? Paka shumë atë që tham ne. Ua, po ta ndjekim. Ne në këtë rast u thridhëm nga prokuroria e Krujës në datë në shtator të vitit 2020 për të kryer një akt ekspertize lidhur me çedimin apo rrëzimin dhe shëmbjen e objekteve të ndodhura në Thuman. Rënja një objekti quhet një aksident me pasoja fatkesisht me humbje jete. Ekspertiza duhet bëhet në çast. Pra duhet grumbullohet një grup i specializuar dhe duhet bëhet një ekspertizë në çast, në mënyrë që duhet të lehet disa parametra të cilët janë të evidentueshme aty gjatë rënojave apo çfarë ka ndodhur, në mënyrë që çdo ekspert më pas ta ketë një bazë pune. Fatkesisht ne nuk e kishim këtë informacion dhe u detyruam të bazoheshim në të gjitha informacionet që ishin grumbulluar qoftë nga gazetarët si puna juaj që kanë qenë prezente ato momente, nga ekspertët në të huaj, nga informacionet që janë marrë nga territori, nga banorët, nga informacionet që mund të gjenim nga projektet e artuara dhe të ndërtuara për këto objekte, domethënë. Shkuam në objektet e tjera aty që ndodhen, të të njëjtës karakteristikë dhe pam bëm matje duke marrë një hipotezë që të njëjtën mënyrë siç janë ndërtuar këto objekte tashmë që janë në gjendje, kanë qenë dhe objekte të cilat janë shëmbur. Flasim për objekte të ndërtuara para vitit 89, pra para kodeve sismike që sot Shqipëria ka ligje të saj. Në çdo objekt ndërtimi sot që pas vitit 89 aplikohet kodi sismik dhe kodi që është kodi projektimit dhe shkushti i projektimit mbi të cilën ndërtohen të gjitha objektet, nuk diskutohet që degradimi i objektit me vite ka qenë një nga pasojat më të mëdha, po themi, të rënjes së tij në tokë. Kështu që çedimi ka qenë një test kaqën, pra mund të themi kemi pas çedim të themelit, duke qenë se bazamenti aty ku ka qenë vendosur sipas studimit gjeologjik ishte i dobët, pra duhet kishte një themel, po ti referohemi kodeve të projektimit qoftë 89-s, ajo duhet ishte një karakteristik tjetër se themeli. Kishim degradim të strukturës apo hapje të mureve të mbajtëse. Një akt ekspertize të tillë duhet ta mbaronim në një harkë orë 6 mujor, thash, më maksimumi, sepse kur informacionet janë të gjitha, argumentat dali më thjesht, por për analizën e kësaj ekspertizë duke u bazuar tek mungesa e informacionit bazë, siç thash më parë, u desh që të merreshim pak kohë më tepër, të cilën neve kemi koordinuar me institucionin përkatës dhe kemi gjetë, si thosh, mirë kuptimin që argumentat apo arsyeja pse nuk është avancuar. Në nëntor të vitit 2022 ne kemi dorëzuar ekspertizën, për cilën mendoj që kemi dhënë një opinion profesional. Pra nga momenti që ju e keni dorëzuar akt ekspertizën, nuk keni marrë një përgjigje nga prokuroria e Krujës? Jemi në kontakt, si çdo procedurë rutinë, po themi, në këto raste, jemi në kontakt me to, po presim nga qasin në qast të në jipet në një informacion shtesë që ose kërkohet nga ne, apo në një sugjerim. Edhe njëherë, e tham, vrasje, kanë humbur jetën 24 veta, a mund të adim autorin? Ua, pa autori dihet, do me thënë, prokuroria merret për këtë punë. Ndjekim pak përgjigje në prokurorisë. Gjata t'i dërgoj një kërkes për informacion edhe prokurorisë të Krujës në lidhje me procedimin penal në Thuman për tërmetin e 26 nëntorit të vitit 2019. Në përgjigjen e saj, prokuroria e Krujës na thot se ekspertët e caktuar për akt ekspertizën teknike janë Ralt Kërluku, Irma Sula dhe Hodo Doqe, ndërsa për ekspertizën sizmike dhe geologike është caktuar shëqëria Altea dhe Geostudio 2000. Na bëhet me dije se hetimet pondiqen nga prokurorët Florian Bonjaku dhe Eliora Elezi. Ndër të tjera, prokuroria na thot se për rast
fatkeqë ku umbën jetën 24 persona, pritet edhe një akt ekspertimi tjetër, ku do të konkludohet nëse do ngrihet apo jo akuzë. Dhe që procedimi me rastin fatkeqë ka humbur, ku kanë humbur jetën 24 persona, pritet edhe një akt ekspertimi tjetër. Po, se kanë bërë ankime, prandaj. A janë bërë ankime? Po. Edhe do përsëritet prapë, domethënë. Po, nëse se do tjetë me ekspertë tjera dhe. Në fund, Prokuroria e Rreti Gjyqësor Kruj thotë se ky procedim penal po punohet për të konkluduar në fazën përfundimtare mbi përgjegjësitë kryesore nga ana e prokurorëve. Pra, edhe pse kanë kaluar gati 4 vite nga tërmeti 26 nëntorit, hetimet për thomanën nuk kanë përfunduar ende. E kuptove, Delinda? Si se kuptova. E kuptova që në 2023 do bëhet një akt ekspertimi i ri. Po, pra, e kuptova po. Drejt? Po, po. Imagino, tërmeti ka ndodhur në 2019. Po. E gjithë zona është rindërtuar, janë hequr mbetjet. Çdo provë e mundshme. Po, që do të bëhet një akt i ri ekspertimi. E po, të lutem, tani është momenti që unë të bëj një thirrje për zotin Neritan Ceka. Të lutem zotin Eritan, ju lutem zotin Eritan, ju si babai i arkeologjisë, kam gjetur dy copa nga Thumana i kam gjetur në Durrës. A mund t'ju asjell dhe të bëni një hulumtim, një ekzaminim, një ekspertim dhe ta tregoni se çfarë ka ndodhur realisht me tërmetin e Thumanës në 2019. Sa mete keni zotin Ceka? A ju sjellim edhe një dy copa nga Gërdeci? Po shumë mirë, bëjmë një rrugë dy punë zotin Eritan, na ndihmoni, na jepni dëm. Besoj se i tham të gjitha për sa i përket temës. Është më mirë ta mbyllim, t'ju urojmë natën e mirë dhe shikim të këndshëm të Jo. Prisë, s'kemi mbaruar ende. Po si s'kemi mbaruar tani, provat jam fshir. Ekspertët vari bidonat. Prokuroria kërkon në ekspertizë të re. Qa? Ua, po, një sekundë se prokuroria mund të veproj si të doj, ose si që sheja jo të arsyeshme. Ndërkohë që ne, unë konkretisht, kam në dorë tani, po? Akt ekspertimin. I cili thot? Ne, si pas të cilit, tërmeti i korrikut i vitit 2018 dhe tërmeti i shtatorit i vitit 2019, ka kriju të gjitha kushtet që ato godina të shemben prej tërmetit të nëntorit të vitit 2019. Pra, i bie që punojësit e bashkis, pra ata, ekspertët e bashkis që kanë shkuar dhe kanë parë, si dhe institucionet, të jenë përgjegjës për humbjen e 24 viktimave të tërmetit të 2019 në Thuman. Me të drejtën, kështu mendoj dhe unë, po ja ta ndjek. Gjadat ka siguruar akt ekspertimin teknik për Thumanën që i është dorëzuar Prokurorisë së Krujës në nëntor të vitit 2022. Sot ne do të zbulojmë ekskluzivisht disa nga konkluzionet e këtij akt ekspertimi që hedh dritë mbi Thumanën. Në këtë akt ekspertim thuhet se në proces verbale pas tërmetit korrikut të vitit të 2018 nuk ka pasur dëmtime në strukturë që mund të ke rrezikuar banesat në Thuman. Ndërkohë që ekspertët thonë se dëmtimet në Thuman kanë ardhur për shkak të disa faktorëve, të tilla si ndërtesat e vjetëruara dhe të projektuara pa respektuar kodet sizmike të projektimit, materialet, ndërtimi dhe mjeshtëria e dobët e përdorur, ndërtesë me themele të cilësisë të dobët jo adekuat për realizimin e një bashkëveprimi të duhur trual strukturë, detajim jo të duhur të muraturës dhe strukturave të armuara, zhvendosje jashtë planit të muraturës mbajtëse, shkaktime në ngarkesat e shërbimit, plakje dhe efekte të tjera shkatruese. Dhe ndërmjet këtyre faktorve përmenden edhe dëmet e shkaktuara nga tërmeti i muajit korrik 2018, tërmeti 21 shtatori 2019, të cilat mund të kenë krijuar strese dhe çedime në elemente si themeli, muret mbajtëse, nyjet lidhëse vertikale dhe horizontale. Pra ndryshe nga ajo çfarë kanë nxjerr proces verbalet nga qeverisja vendore, në korrik të vitit 2018, ekspertët thonë se tërmeti i korrikut të vitit 2018 dhe ai 21 shtatori të vitit 2019 po ashtu kanë ndikuar në shëmbjen e banesave në Thuman. Ndërsa pyetjes se a ka ndikuar në qëndrueshmërinë e objekteve amortizimi elementeve të strukturës mbajtëse dhe ndërhyrjet rastësore në strukturën e objekteve nga banorët, ekspertët i përgjigjen se në shumicën e ndërtesave prej murature vjet rë një fenomen i përbashkët pas viteve 90, shumë prej tyre janë nështruar ndërhyrjeve. Këto ndërhyrje kanë qenë shtesa katesh, shtim balkonesh, hapje në katet e para e të tjerë. Ato përkejsojnë punën e mureve strukturore si dhe ullin kapacitetin mbajtës të strukturës. Por, në banesat e shembura në kodër Thuman, nuk vjet të re të ketë pasur shtesa kati dhe ndërhyrje në katet e para.
pas zbardhjes së aktit ekspertizë që ne ndoqëm, un kam një lajm të mirë për të gjithë banorët e Thumanes, madje edhe për 24 viktimat. O, sa mirë. U bën 4 vjet që ende nuk është gjetur autori, fajtori i këtij krimi, i kësaj fatkeqësie, por megjithatë qeveria ka bërë një investim goxha të madh në nder të viktimave të Thumanes. Patjetër ka rindërtuar gjithë Thumanën. E ke parë sa bukur është bërë atje tani? Jo, nuk e kisha në... Ka bërë një investim kolosal, një investim goxhat madh përsa i përket viktimave. Si, tek vendi ku prehen viktimat e tërmetit? Po, çka kanë bërë? Ka bërë një kull. Kanë bërë kull aty tek vendi ku prehen? Jo, mos u keq kuptoj Fiori, jo kull gradacel ndërtes. Po çfarë është kull për kujtim more? Madje, në kujtim të viktimave, ai ka mbjell edhe disa pemë që ata mos të harrojnë kurr. Ma tregon një herë? Po, ndjekim pak kullën për kujtimore. Nga Thumana e vjetër tashmë nuk gjejmë më asnjë shenjë. Këtu kemi vetëm pallate të rinj, të cilët janë ndërtuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Përveç këtyre pallateve, gjejmë edhe këtë kull, e cila quhet Kulla e Kujtesës. Shkojmë ta shohim së bashku. Siç e shikojmë, këto janë pamjet e Thumanës përpara tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit të vitit 2019. Ndërkohë që ngjitemi, shikojmë një tjetër fazë të Thumanës, tërmeti 26 nëntorit 2019. Më lartë gjejmë këto pamje, të cilat janë shkëputur nga data 26 nëntor 2019, pikërisht nga koha e tërmetit shkatrimtar që mori jetën 24 personave në Thuman. Pra banorët e Thumanës duhet të përballen çdo ditë me të tilla pamje, duke ju kujtuar traumën e vjetër. Teksa ngjitemi lart, shikojmë pamjet e Thumanës së rindërtuar. Në fund të kësaj kulle gjejmë të mbjell këtë pemulliri, dhe në fakt ideja për mbjelljen e kësaj peme ishte e një artisti, pikërisht e kryeministrit ton Edi Rama. Gjatë kohës së rindërtimit të Thumanës, ai hodhi idenë që në këtë kull të kujtesës të vendosej edhe një pemulliri, e cila mund të quhej ndryshe pema e shpresës. Aty lart mbjell një peme dhe bëhet një super simboli Thumanës. Duam të kërkojmë ndjes banorve të Thumanës, se ndoshta u aprishëm pak Terezinë, e thamë dhe pak më parë, jeta vazhdon, me siguria ka gjallën me të gjallën, e vdekur me të vdekurin. Po, kanë hallin e vendeve të punës, po ja, u morëm ne me këtë çështje. Taksi rat me motor, çfarë do bëjmë? Kocë thon të mbajtë jotja. Gjithsesi, deri për zgjedhje nuk është se do ndodhi gjë, Delinda. Jo, harroje. Kismet pas zgjedhjeve tu pa tu bë. A themi natën e mirë? Shihemi nesër mbrëmje, natën e mirë.